Teksa në kuvend nisi seanca plenare, këtë të njëjtën qytetarë dhe aktivistë të shoqërisë civile protestuan përpara parlamentit për minimumin jetik. Ata i bën thirrje deputetëve që të shqyrtojnë dhe miratojnë projektligjin e propozuar dhe dorëzuar nga ata para 6 muajve në kuvend. Pjestar të Lëvizjes Bashk theksuan se miratimi i minimumit jetik është domosdoshmëri pasi varfëria në vend po thellohet çdo ditë më shumë. Minimumi jetik është urgjencë, është urgjencë për të nxjerrë popullin shqiptar nga varfëria. I kërkojmë që jo vetëm ta shqyrtojnë këtë projekt ligj, po dhe ta miratojnë. Ta miratojnë si një detyrë kushtetuese dhe ta miratojnë për të shkëputur një herë. E mirë për të filluar shkëputjen të paktën nga varfëria. Kërkojmë minimumin jetik për të plotësuar ato nevoja që me qindra e mira qytetarë nuk arrin dot të plotësojnë. Ne do vazhdojmë të reagojmë, protestojmë derisa minimumi jetik të bëhet ligj prej vërteti. Lufta për minimumin jetik është një domosdoshmëri ekonomike, sociale, por edhe kombëtare. Shqipërinë e vjedhin nga të gjitha anët. E vjedhi përmes inceneratorëve, e vjedhi përmes tenderave të ilaçeve, e vjedhi përmes tenderit të sterilizimit të pajisjeve mjekësore. Edhe institucioni i Avokatit të Popullit ka kërkuar të përcaktohet minimumi jetik, ndërkohë që opozita ka propozuar në kuvend vendosjen e një dyshemeje për minimumin jetik 200 euro, bazuar edhe në gjetjet e raportit të Avokatit të Popullit.